qenë të emocionun në mërzitën? Normal, normal. Kur dhe më këthy, a më gjonë mo? Nuk e di a e më gjallë kur të vishë vitin tjetër. Ndryshe nga disponimi dhe energjia ardhjes së tyre në Kosovë, ndryshe është momenti kur mërkimtarët tanë largohen nga Kosova, të mërzitur e të lodhur nga përshëndetjet me familjarët të tyre, duke përfshirë kështu edhe pritjet e gjata në pikën kufitare këtu në Merdar, e cila në fakt shkon deri në 2-3 km. E gjithë kjo nuk i ndalon mërkimtarët tanë, se pavarësisht gjitha sfidave, të bëjmë vizita në Kosovë. E në momentin kur edhe largohen prej Kosovës, ne kemi përzgjedhur të bisedojmë me ta dhe të shohim se si e kanë disponimin dhe se si ka kalu pushimi i tyre në Kosovë. Për ku jeni nis? Për Bosnë. Për Bosnjë, jetoni atje apo? Po, jetoj atje. Këtu në Kosovë sa qëndruat? 2 javë. Si kalut? Mirë shumë. Si shku pushimet, a shkoj gjithë? Shumë rregull, shumë rregull, kanë për çka pak po na. Qësë orin e të pritë qëto? Qëtë gëtë një orë. Qëtë gëtë një orë. Alla në qinë e kërkon. Alla jetë të lodhën, dhe të mërinë atje në mëngjesin e zanë. Më duke të si ju mërgjimtarët e keni shumë problem kur të këthejni për ande edhe... Për që është mërzia, alla të ku të pritë dhe shka do këtë katastrofale. A jeni vetëm apo jeni me familje? Me familje që e lash shkerën të shkojtullën, shama batu në kërë që një orë. E nga të regoni në këtu në Kosovë, për cilit vend ju kemi? Për Prizrenit. Që është kalun Prizrenit? Shumë bukur Prizrenit, shumë në regull. Ketë si njerë këtë vjen me lindjet vetë. Ma është i knoqen me gjitha sen. Sa ju kësh marë mali për Kosovë? Nuk ka kur më bërën mali për Kosovë, kur heq. Kosovë vetë me i bukur që egzistalë. Kur i latë familjen, a është e fshirë? Shumë e fshirë, se të mështë për print. E keni i lanë printet? Po, po. Po besa emocionu se sa të dush? Pa tjetër. Print të emocionu në mërzitën? Normal, normal. A dëni me marë me vete atje në Bosnë? Në katë drejtë halë për marë, se në Bosnë nuk përna njef letrat neva, këtonë. Se me gjithë qefë. A mërë diçka me vete prej Kosovës? Se gjithë mërë, flotë këtë pekish, vishë nëmë qitin problemë tonë. Shka me bërë. E keni përgjithë këtë rrugën për nga fqinje tonë, e rezikshme apo kaleni gjithë mund? Jo, gjithë mërë në kaloj nuk kam probleme, nuk kam probleme që 10 vite, 13 vite kaloj, në mërë kur s'ko pas probleme, shumë në regull. Ne mesaj për Kosovën i për ju vesime. Kosovës vishë që të kufinjit pak në lerojnë më jesë ma lirë, këtë atë mjetë janë këto, s'ka sensë se ka Kosova. Një që nëherë ma mje se ku jena, po që s'kena punë për gjithë këto, e më dhonë po, se vendë ju të është gjithë morë me mirë. Edhe një përshëndetje për print, e tu? Print të përshëndes që e në rrugë jena të tu. Po shpesoj që këtë një me kallë. Një përshëndes nga zemra. Që sa ku jeni këtu në Kosovë? Pej ures, a që sa, për 18-it. Prej datës 18, që shka lut? Mirë shumë. Tash kur u largut prej Kosovës, sa ishte e vështirë kjo largimi, lamja e familjes? E rëndë është. A keni familjarë këtu në Kosovë? Po, kemë familjarë në Kosovë, kemë familjarë edhe në Gjermani. Që sa vite jeni në Gjermani? 32. Gogja shumë vite që jenë këtu? Po, vëlla, ka gja shumë. A po mendeni dhe herë mos me marrë këtë rrugë ma po veç me qëndru në Kosovë? Kur dolim penzian. Kur dolim penzian? Pa dolim penzian, ja, se po duhet me punu. Me punu. Më tregoni që sa jeni të pritë këtu në Kolonë? Prej ure stetë. Prej ure stetë më nxesë. Prej ure stetë jëmë nisë që të në ura 10 jëmë kanë të i pritë qëtë. A po është e lalëshme dhe mërzishme për juve? Balë është. Po që me bo? Sa është e vështirë kjo rruga kërë e merën prej Kosovës për më këti në Gjermani? O, kjo shumë e vështirë, zdi si që ka me thonë sa e vështirë është. Shumë. Për kënë ju merë masë shumë ti mali, ku largoni prej Kosovës? Po për familjarë, për prindë, për vlazë. A e keni prindër tënde? Nonën po e bobën jo. Sa po është vështiraj përshëndetja në fakt me nanën, duke ditë sigurisht edhe janë në moshë? Me lëtë shumë, 84 vjetë, rranë është. Shumë rranë është. Cilat janë fjallë të nanës që ju përcjelë kështë të gjithë mund? Po, ka shumë fjallë, po fjallë të matrona janë kur të thetë kur dhe më këthy. A më gjonë mo. Nuk e di a e më gjallë kur të vishë vitin tjede, se jem lodhë. Unë përshpesoj që dhe ta gjeni edhe nanën, po dhe të vini ma shpesh, falim dirit që vizitoni Kosovën e rukë të mbarë për juve. Falim dirit edhe për juve. Në të regëni për ku jeni nisë? Për Gjoni. Në cilin vend më saksisht? Leba, sa për kërë. Kolona duke tjetë gëgja e gjatë, e mundim shme për juve me gjëmë tuar? Temperaturat e larta, kolonat. E kuptu ta është syëm se jeni duke për gëgjatë? Jo, nuk e di. Që një orë gjysëm që të, po mas e di pëse presë. Prej cilit vendu njësë këtu prej Kosovës? Prej me Lishajves.
që është ka lutë këtë vitë? Mirë shumë, mirë shumë. Qëka ka karakterizu për juve mërgjimtarve kje sezon? O, që më po flasë që të bërë më lishe, është kaos. Qytetin e kanë prishën, të i punu ju, temperaturat lartë, është shumë. Ska këndo shumë të knoqën këtë vitë? Jo, këtë vitë. A ka diçka tjetër që s'ju pëlqej shumë Kosovën? Gjona tjera në rregull. A vizitut edhe vende tjera, a vizit Malishin? Po, jo, ishim më pak pushime, break dead, shtu. Tash me kënd jeni duke u kthy për Gjermani? Jo, me familje. A keni fëmijë të vegjël me vete? Po, po, po. Ën sigurisht për fëmijët është pak hala edhe më problematike. Po, po tjetër, temperatura e lartë. Unë po shpresoj që keni me pas një rrugë të mbar edhe faleminderit që po na vizitoni. Faleminderit. Pritje goxha gjatë, që sa urinë. Shumë e gjatë. Edhe pa lidhje. Policia vend si me nejtë kënë kënë kolona, ju shku rritë të granica, edhe pile ju e njerëzit me shku, anë në shkajnë me torba toblat Kosovës, pile ju e në me shku, nasi po presë me torgat huja, po rrinë në këtu, kur po shkuen na jo ati, ku po shkuen ata, për në pikëthejnë mrapa tash, hajde tash mrapa. E që sa orë jeni të pritë ju këto? Na jena që jetë prea 3 uur. Unë po ju shë që jeni edhe me fmit vegjë? Me fmit vogël, edhe fmit jenë pa qef për temperaturav, veç kena shumë probleme me kur po vina këtu... Po më duket këthimin për e keni gjithmonë të vështirë. Po, vëllë, tane, që shtu? Sa, të regëm sa që ndrut në Kosovë? He? Sa që ndrut në Kosovë? 3 javë. Që shka lutë për këtu 3 javë? Këtu shumë mirë, mirë, për kur po kena me shku, shumë problem. Në cilin vend jeni këtu në Kosovë? Jam në Klinë Begit. Në Klinë Begit. Që shka lutë në Klinë dhe si është e Klina këtë sezonë? Mirë, shumë mirë. Tash po ktheheni për në Gjermani, a? Tash po kthehem për Gjermaninë, më shumë e dal pikë Kosovë. Tani jam neve. Kur keni me fillu punën? Në tonën. Tonën më një herë. Po, se po duhet më janë me dal 3 ditë përpara. 3 ditë se pe dina si kemë muzaklavitu. Tregom sa është e vështirë ajo përshëndetja që bëni me familjarët ju. I përshëndet të gjithë familjen ton, shoqërinë kët falënderit. E mërzitshme kjo largimi prej Kosovës, a? Ja, ja, pe kena çef na mor, çhera mo. A më malli ju merë për Kosovë? Po, po, regullisht. A keni me arë tash, apo keni me prit vejre nashme? Dhe këte nej për vitri. Ku i një njësë me shku? Për në Itali. A jetoni atje? Po. Se sa vite keni shku atje? Që një 3 vite. Qysh po kalon atje? Mirë të. Qysh kalon në Kosovë? Si inventonin. Që sa dit keni arë këtë? Që një 3 avë dit. Qysh kalon këtë vejre? Mirë të vendë. Të në Kosovë nga cili qëtë tjene? Jem nga Skëndëroj. Nga Skëndëroj. A qysh ka lumë pushimet edhe qysh ishtë drenica në këtë sezon verore? Drenica mire, si gjithë mund. Tash atje këtheni me punume? Normal, po, si gjithë. So, ju kësh marrë mali për Kosovën edhe për qka ku me të marrë mali ma shumë? Mërë për gjithë mund, po zyre nga ka që. Se normal, i këtë familje në kena këtu për shta. So për mërzitni këtë periudën kër për këtheni për prea? Eleni familjen, eleni prindret? Shumë, po që me bo, duhet. Normal. Dhe të nuk keni arrit me gjithë vetën si i rikë të në Kosovë dhe keni vazhdu për me Itali? Normal, për një jetë matë mire. Keni arrit me bo atje jetën ashtu si shkeni me ndu ashtu si shkeni do ashtu? Tash jeni kështu gjithë shoshri zbashku që shkoni? Me gjemë të holës për krejtë familjës. Kështu gëgja një grupi madhë i trive, jeni tu për shku. One për shpesej që keni me kalu mi rrugës, pi uraj rrugë të mbarë dhe fandire që po vini Kosovë. Që është kalut këtë përshimë përshimë? Me të thonë drejtë, mirë kemi kalu, mirë, mirë në kokë. Ta është pritje gëgja gjata ko, a që po e në të lashme për juve? Po jo në bolë, nëmatë që në u lodhëm Kosovë, jam me dasme me ato, ta është po në lodhën edhe kolonat. Që është ka i vera për juve në Kosovë dhe nga cili vend nga vini këtu në Kosovë? Mirë, na jemi nga Peja. Nga Peja. Po. Peja gëgja zjarë ka qenë në këtë sezon verore? Po ka, qenë, ama ne jemi konë që 2 javë, që sa jemi konë na nuk ka pas zjarë. E përmendë që keni pas edhe shumë dasme edhe shumë rahin, gjajni lodhë? Vimi lodhë bolë, me thonë drejtë. Na imi po vime po shumë, po tërshia... Po ljohë dhe një veç ma shumë, a? Po, për zote. Të regam, tash jeni të shku atje, keni me fillu tonën punën, angazhimeve? Po, po, tonën... Këtu në Kosovë kënë e latë? Një kemë lonë lozit tonë, familjartë. Për mërzitin e në momentin kur po përshëndetën? Normal, normal, normal. Ose për çka mërzitin e manë shumë të kur të largoni për Kosovës? Çka ju bjenë kështu në mendje kur të merë një rrugën për mu këthi pra në Gjermani? Që më dhënë, toka Kosovës në ngrejnë i gjithmonë me ardha, po këpëtojnë familjarë tonë. Tash me qenë që ka dhe kolona gjata, sigurisht po vështirësot edhe ma shumë ke shkumja juja nina. A ka nëjë moment kër ljodheni edhe kër thoni që s'kena me ardhma, përshka këtë pritje dhe të ljodheni? Ja, s'ka shansë, ja. Nuk ka shansë? Ja, na dojmë Kosovë, normal. Normal që dojmë Kosovë. Se sa vite jene atje? Që e 33. Wow, gëgja një për ju dhe gjatë që jene atje. Ta është jeni me familje një njës? Po, me familje, po, me gruë dhe me djallë, po. One për shpesoj që keni me pas një rrugë të mbarë, falim diri që po veni në Kosovë. Falim diri të bëjumë, ja, tu, me të mira.